I këndimri vjen pranvera, mësoni se çfarë ndodh me motin këtë fundjavë. Sipas Institutit të Gjeoshkencave të Shtunën dhe të Dielën, moti në vendin ton do të jetë i kthjellët dhe me temperatura të larta për shkurtin. Duke u nisur nga dita e shtunë, temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë në Bregdet 6 deri në 14 gradë Celsius, në vendet e ulta 2 deri në 15 gradë Celsius, ndërsa në vendet malore -1 deri në 12 gradë Celsius, ndërkohë që era pritet të jetë e lehtë në të gjithë vendin.